Të nderuar miq, përshëndetje. Fillojmë edhe për ditën e sotme me ciklin e programeve Rruga, pjesë e shërbesës së Dr. Michael Youssef. Ka qenë një kënaqësi e veçantë për ne miqët ju shoqëronin për 30 minuta në një program shumë të veçantë. Zoti Holland, ish kryeministër i Zelandës së Re, ka thënë: "Besimi thith helmin nga çdo hidhërim, heq pickimin nga çdo humbje dhe fik zjarrin e çdo dhimbjeje. Vetëm besimi mund ta bëjë këtë gjë." Miq, është shumë e rëndësishme që ne të kemi besim tek Perëndia që na ka krijuar, ta njohim atë dhe të mësojmë se si të ecim së bashku. Dikush ka thënë: "Një nga sfidat më të mëdha të një ndjekësi të Krishtit është të kuptojë dhe të besojë se ngjarjet e papritura nuk janë thjesht ndërprerje të bezdishme të procesit jetësor, por janë mënyra se si Zoti ndryshon zemrat tona dhe na përgatit për të ardhmen." Kjo është arsyeja që ne vendosëm të fillonim këtë cikël emisionesh me titull Rruga. Ky program do t'ju ndihmojë të mësoni se si të ecni me sigurinë të ardhmen që ka përgatitur Perëndia për ju. Në qendër të programit ton do t'jenë personazhe të ndryshme biblike, me gjithë kompleksitetin e jetës së tyre. Do të shohim me ullësi detaje të udhëtimit të jetës së tyre dhe kemi filluar me Abrahamin, atin e besimit. Në emisionin ton të sotëm do të shohim një moment shumë të rëndësishëm në jetën e Abrahamit dhe të Sarës. Perëndia së bashku me dy ëngjëj u shfaq Abrahamit për t'i përsëritur premtimin e madh për djalin që do të lindte nëpërmjet Sarës. Programi ynë sot do t'ja përgjigjë një pyetje shumë të rëndësishme për të gjithë ne si besimtarë. A ka ndonjë gjë shumë të vështirë për Zotin? Në kapitullin e 17 pam se Perëndia e përgatiti Abrahamin për premtimin e bekimit, por ai nuk nxitoi në shtëpi për të njoftuar Sarën. A mund të imagjinoni një 99 vjeçar të ecë nëpër shtëpi e t'i thoj gruas atij 90 vjeçare: "A e di grua? Ne do të kemi një fëmijë." Ndoshta kaq mjafton që t'i shkaktoj një atak në zemër, por në vend të një ataku në zemër, Sara që ishte në kuzhinë qeshi me vete. Kështu që tek Zanafilla 18, Perëndia e përgatit Sarën për këtë lajm. Perëndia i foli Sarës me emër. A e dini se Jezusi ju thret gjithmonë emër? Jezusi thiri në emër Zakeun që të zbriste nga maja e pemës. A i thiri në të njëjtën mënyrë edhe Natanaelin. Perëndia do të thras edhe ty në emër. Si rezultat i takimit të saj me Perëndin, Sara u bë një grua plot me besim. E njëjta gjë do të ndodh edhe me ty kur ta njohësh Zotin. Miq, programi i sotëm është me të vërtetë i mahnitshëm. Ndaj do t'ju ftoja ta ndiqni me shumë vëmendje Dr. Youssef. Dëgjim të këndshëm. Hello, listening friends. Dëgjues të dashur, përshëndetje të gjithëve. It is a joy to know that you are there listening to this program. Jemi shumë të gëzuar që po na ndiqni në këtë program. And we are always glad to hear from you. Dhe jemi gjithmonë të kënaqur të dëgjojmë prej jush. We are in the midst of a series of messages from the life of Abraham. Jemi në mesin e serive të mesazheve nga jeta e Abrahamit. And in our last broadcast we left Abraham struggling with the message from God. Dhe në programin e kaluar e lam në momentin kur Abrahami po luftonte me mesazhin e Perëndis. That Isaac will be born to him and Sarah. Atij dhe Sarës do t'i lindte Isaku. Abraham's own plan were not God's promises. Planet e bëra nga Abrahami nuk përkonin me premtimet që i kishte bërë Perëndia. Now Abraham has learned that his 90-year-old wife is going to bear a son to be the fulfillment of God's promise. Pra tani Abrahami kishte mësuar se gruaja e tij 90 vjeçare do të lindte një djalë për të përmbushur premtimin e Perëndis. Sarah was a godly woman and a good wife to Abraham. Sara ishte një grua e perëndishme dhe bashkëshorte e mirë për Abrahamin. God was going to use Sarah, a woman, to fulfill his promise to Abraham. Perëndia do të përdorte një grua, Sarën, për të përmbushur premtimin që i kishte dhënë Abrahamit. In the past broadcasts we have seen that after 13 years of spiritual stagnation, Në programet e kaluara pam se pas 13 vitesh amullie shpirtërore, Abraham and Sarah get revived and energized by El Shaddai. Abrahami dhe Sara u gjallëruan nga El Shaddai. In chapter 18 verses 1 to 5,
Në kapitullin e 18 në vargjet 1 deri 5, the Lord appears to Abraham with two angels on each side. Perëndia i shfaqet Abrahamit me 2 ëngjëj në krahët e tij. The Lord's appearance here is different from the previous times. Shfaqja e Perëndisë këtë herë ishte ndryshe nga herët e tjera. He did not come to Abraham in a dream. Ai nuk ju shfaq Abrahamit në ëndër. He did not come to him materialized as El Shaddai. Ai nuk ju shfaq atij si El Shaddai. But the pre-incarnate Jesus Christ came to him in person. Por vetë Jezus Krishti i paramëshiruar ju shfaq atij. Abraham recognizes immediately that they were not ordinary human beings. Abrahami e kuptoi menjëherë që ata nuk kishin qenie të zakonshme njerëzore. So, in an act of worship, Abraham bows down, Kështu që gjatë një shërbese adhurimi, Abrahami përulet, as if to say, "My Lord, you know me, I am Abraham, si për të thënë, Perëndia im, ti më njeh, unë jam Abrahami. and if you are pleased with me, I want you to stop by my place." Dhe nëse je i kënaqur me mua, qëndro pranë meje. Abraham was longing for the Lord's company, Abrahami kishte një dëshirë të zjarrt për shoqërinë e Perëndisë. and with typical ancient hospitality, he washed their feet and prepared them food. Dhe me mikpritjen tipike të dikurshme, ai u lau këmbët dhe përgatiti ushqim. In verses 6, 7, and 8, Abraham rushes into the tent and shares his excitement with Sarah. Në vargjet 6, 7 dhe 8, Abrahami vrapon me ngut drejt tendës dhe nda gëzimin e tij me Sarën. Quick, prepare 3 measures of fine flour, knead it and make bread. Merr shpejt 3 masa maj mielli, gatuaj brumin dhe bëj me to kuleç. The Bible says Sarah immediately sprang into action. Bibla thot se Sara veproi menjëherë. Now, I'm not advising husbands to habitually bring visitors unannounced to their wives night after night. Tani unë nuk po i këshilloj burrat të sjellin të ftuar pa lajmëruar çdo natë në shtëpitë e tyre. But I know that when the occasion presents itself, it becomes an opportunity for wives to manifest their spirituality. Por e di që në një rast të tillë, gratë kanë mundësinë të manifestojnë natyrën e tyre shpirtërore. I try to imagine old Abraham running into the tent. "Sarah, rustle up some food. These are no ordinary visitors." Përpiqem të imagjinoj Abrahamin plak duke vrapuar drejt tendës. Sara përgatit ushqim. Këta nuk janë miq të zakonshëm. And Sarah beautifully and graciously responds. Dhe Sara i përgjigjet bukur dhe me mirësjellje. If she has been one of these modern women, she would have exploded like a faulty pressure cooker. Nëse do të kishte qenë ndonjë nga gratë e kësaj kohe, ndoshta do të kishte shpërthyer si një tenxhere me presion. But she acted with graciousness and hospitality. Por ajo veproi me mirësjellje dhe mikpritje. No wonder the Apostle Peter in 1 Peter 3 chooses Sarah over all the other women in the Old Testament as an illustration of how to be a godly wife. Nuk është çudi që apostulli Pjetër tek letra e parë e Pjetrit 3 zgjodhi Sarën ndër gjitha gratë e Testamentit të Vjetër për të ilustruar një grua të perëndishme. Now, she was not perfect, Tani ajo nuk ishte e përkryer, nor was Abraham. por as Abrahami nuk ishte i tillë. But with amazing resilience, she showed strength of character under the pressure of the unexpected. Por me një forcë ripërtëritse mahnitse, ajo tregoi forcën e karakterit të saj mbi presionin dhe të panjohurën. Sarah was gracious and hospitable, so was Abraham. Sara ishte e hirshme dhe mikpritse, kështu ishte edhe Abrahami. He did not just sit and put his feet up, letting Sarah do all the work. Ai nuk ul këmbë kryq duke ia lënë gjithë punët Sarës. No. Jo. After washing their feet, he ran to his herd and chose the best of his cattle and gave it to his servants to prepare for the honored guest. Pasi u lau këmbët, shkoi në kopen e bagëtive, zgjodhi një viç të njom dhe ia dha shërbyesve ta përgatisnin për të nderuar miqt. In verses 9 to 12, the Lord asked for Sarah by name. Në vargjet 9 deri 12, Perëndia pyet në emër për Sarën. Listening friends, I want to tell you something very important. Dëgjues të dashur, dëshiroj t'ju them diçka të rëndësishme. Christ always calls you by name. Krishti ju thërret gjithmonë me emër. Do you know that Jesus always calls you by name? A e dini që Jezusi ju thërret gjithmonë me emër? Jesus called Zacchaeus by name to come down from the top of the tree. Jezusi thiri në emër Zakeun që të zbriste nga maja e pemës. He called Nathanael by name. Ai thiri në emër Natanaelin. And he knew him before he saw him. Dhe ai e njihte atë përpara se ta shihte. He told the Samaritan woman,
all about her past. Ai tregoi gruas samaritane gjithçka për të kaluarën e saj. He knew her by name. Ai e njihte atë me emër. All things are known to him. Ai njeh gjithçka. So in verse 10, the Lord repeats the promise of the coming son by Sarah. Kështu që në vargun 10 Perëndia përsërit premtimin për djalin që do të lindë nëpërmjet Sarës. Some of you might say, wait a minute, why is the Lord repeating himself? Disa nga ju mund të thonë, prit një minutë. Pse Perëndia po përsërit veten? He already told Abraham in chapter 17 that he will have a son. Në kapitullin e 17 ai kishte thënë Abrahamit që do të kishte një bir. Oh, you see, Abraham knew about it, but he did not tell Sarah. Pra siç e shikoni, Abrahami e dinte këtë gjë, por nuk I kishte treguar Sarës. And the Lord knew that Sarah was eavesdropping in the inner tent. Dhe Perëndia e dinte që Sara po përgjonte brenda tendës. And he wanted to make sure that she heard it. Dhe donte të sigurohej që ajo e kishte dëgjuar. In chapter 17, God prepared Abraham for the promise of blessing. Në kapitullin e 17 Perëndia përgatit Abrahamin për premtimin e bekimit. But Abraham did not rush home to break the news to Sarah. Por Abrahami nuk nxitoi në shtëpi për të njoftuar Sarën. So in Genesis 18, the Lord prepares Sarah for that news. Kështu që tek Zanafilla 18 Perëndia e përgatit Sarën për këtë lajm. In verse 12, she could not fathom what she had just heard. Në vargun e 12 shohim se ajo nuk mund ta kuptonte dot atë që kishte dëgjuar. Can you picture someone who is 99 years of age walking into the house and calls his 90-year-old wife and says, guess what, we're going to have a baby. A mund të imagjinoni një 99 vjeçar të ecë nëpër shtëpi dhe t'i thot gruas së tij 90 vjeçare, a e di grua, ne do të kemi një fëmijë. It is probably enough to give her a heart attack. Ndoshta kaq mjafton që t'i shkaktoj një atak në zemër. But instead of a heart attack, Sarah laughed to herself in the kitchen. Por në vend të një ataku në zemër, Sara që ishte në kuzhinë qeshi me vete. She did not think that anyone will know about this. Ajo mendoi se nuk e pa askush. But the Lord did. Por Perëndia e pa. But also notice that the Lord does not rebuke Sarah for laughing. Por vini re gjithashtu se Zoti nuk e qortoi Sarën pse qeshi. Instead of rebuking Sarah, the Lord asks Abraham why Sarah is laughing. Në vend që të qortonte Sarën, Perëndia pyeti Abrahamin se pse po qeshte Sara. I think this is a rebuke for Abraham for not passing the news on to his wife. Mendoj se ky është një qortim për Abrahamin sepse nuk ja kishte treguar lajmin gruas së tij. In verse 14, listen to what the Lord said. Dëgjoni se çfarë thot Perëndia në vargun e 14. Is anything too hard for the Lord? A ka vallë diçka që është shumë e vështirë për Zotin? James tells us if we are asking and not receiving, Jakobi na tregon se nëse kërkojmë dhe nuk marrim, it is because we ask wrongly. Kjo ndodh sepse kërkojmë padrejtësisht. It is because we ask selfishly. Sepse kërkojmë në egoizëm. It is because we ask ignorantly. Sepse kërkojmë në padituri. Is anything too difficult for the Lord? A ka ndonjë gjë shumë të vështirë për Perëndin? And the answer is no. Përgjigja është jo. It is we who need to learn the lesson of knowing what to do with what He gives us. Jemi ne që duhet të mësojmë se çfarë të bëjmë me atë që na jep Perëndia. In the book of Numbers, God says to Moses, Në librin e numrave Perëndia I thot Mojsiut, is the Lord's power limited? a është fuqia e Zotit e kufizuar? Jeremiah said to the Lord, nothing is too difficult for you. Jeremia I thot Perëndis, asgjë nuk është shumë e vështirë për ty. In Luke chapter 1 verse 37, the angel Gabriel told the Virgin Mary of the coming pregnancy with these words. Tek Luka kapitulli I parë vargu I 37, ëngjëlli Gabriel I flet Virgjëreshës Mari për shtatzaninë e saj me këto fjalë. For nothing will be impossible with God. Sepse asgjë nuk është e pamundur për Perëndin. Let's get back to the book of Genesis. Le të kthehemi sërish tek libri I Zanafillës. In verse 15 of chapter 18, Në vargun e 15 të kapitullit të 18. Sarah was afraid, so she lied and said, I didn't laugh. But he said, yes, you did laugh. Atëherë Sara mohoi duke thënë, nuk qesha, sepse pati frikë. Por ai I tha, përkundrazi, ke qeshur. Out of fear, Sarah denied her laughter. Nga frika Sara mohoi se kishte qeshur. But as a result of her encounter with the Lord, Sarah became a woman of faith. Por si rezultati takimit të saj me Perëndin, Sara u bë grua plot me besim.
And in Hebrews chapter 11 verse 11 tells us that she was a woman of faith. Dhe Hebrejt kapitulli 11 vargu i 11 na tregon se ajo ishte grua plot me besim. In Genesis 18:16 to 19, Tek Zanafillat 18, 16 deri në 19, we see a beautiful picture of Abraham walking with the Lord, ne shohim një pamje të mrekullueshme Abrahami duke ecur me Perëndin, communing with the Lord, duke biseduar ngrohtësisht me Perëndin, fellowshipping with the Lord, duke u miqësuar me Perëndin, communicating on a deep level with the Lord. duke komunikuar në një shkallë më të thellë me Perëndin. My listening friend, as I conclude, I want to ask you several questions. Miku im, ndërsa e mbyll, dua t'ju pyes. Do you take time to commune with God? A merr kohë për të biseduar ngrohtësisht me Perëndin? Do you take time to hear the voice of God? A merr kohë për të dëgjuar zërin e Perëndis? Or do you get so busy that your fellowship with God takes less and less time Apo je aq i zënë sa që miqësia jote me Perëndin sa vjen dhe pakësohet, until you become spiritually dry? derisa bëhesh i thatë shpirtërisht. Then when you get into trouble, you say, why has God forsaken me? Dhe kur futesh në telashe thua, pse më ka braktisur Perëndia? In reality, it is you who have forsaken him by ceasing to daily fellowshipping with him. Në të vërtetë ju e keni braktisur atë duke ndërprerë marrëdhënien tuaj të përditshme me të. Will you come back to him today? A do të kthehesh tek ai sot? Will you say to him, Lord, I am sorry that I have forsaken my time with you? A do t'i thuash atij sot, Perëndi, më vjen keq që kam braktisur kohën time me ty. Lord, forgive me my negligence of communing with you. Perëndi, më fal për pakujdesin që kam treguar për bisedat tona. Help me to make my walking daily with you to be the priority of my life. Më ndihmo ta bëj prioritet të jetës sime ecjen përditshme me ty. And if you've made that decision, write and tell us. Dhe nëse e merrni këtë vendim, na shkruani dhe na tregoni. In our next program, we will see the benefits of daily walking with God. Në programin e ardhshëm do të shohim të mirat e ecjes përditshme me Perëndin. God will reveal to you his secrets when you commune with him. Perëndia do t'ju zbulojë sekretet e tij ndërsa zgjidhni të bisedoni me të ngrohtësisht. So until then, I wish you God's richest blessing. Kështu që deri atëherë, Zoti ju bekoft të gjithëve. Të dashur miq, këtu ka ardhur fundi edhe emisionit ton për ditën e sotme. Unë ju falenderoj që keni qëndruar me ne dhe mos harroni të na ndiqni herën e ardhshme, ku në qendër të programit ton do të vazhdoj të jetë Abrahami. Në programin ton të sotëm pam një moment shumë të rëndësishëm në jetën e Abrahamit dhe Sarës. Perëndia së bashku me dy ëngjëj ju shfaq Abrahamit për t'i përsëritur premtimin e madh për djalin që do të lindte nëpërmjet Sarës. Në kapitullin e 17 pam se Perëndia e përgatiti Abrahamin për premtimin e bekimit, por ai nuk nxitoi në shtëpi për të njoftuar Sarën, kështu që tek Zanafillat 18, Perëndia e përgatiti Sarën për këtë lajm. Perëndia i foli Sarës në emër. Në programin ton të erës së ardhshme do t'ju tregojmë për përfitimet e mëdha që vijnë në saj të marrëdhënies së ngushtë e personale me Perëndin. Shembulli sërish do të jetë Abrahami. Do të shohim se si Perëndia i zbulon atij vullnetin e tij. Psalmi 25 dhe vargu 14 thotë: Sekreti i Zotit u tregohet atyre që kanë frikë prej tij, dhe u bën të njohur atyre beslidhjen e tij. Herën e ardhshme do të shohim se si Abrahami do të ndërmjetësoj për Sodomën dhe Gomorën. Ai ishte i shqetësuar sepse nipi i tij Loti jetonte atje. Doktor Jusef thotë: Nëse kërkoni të njihni nivelin e pjekurisë tuaj shpirtërore, masni kohën që kaloni në lutje duke ndërmjetësuar për dikë tjetër. Miq, emisioni i erës së ardhshme është i mahnitshëm, ndaj do t'ju ftoja të na ndiqni. Në fund do t'ju kujtoja se ne mirëpresim letrat dhe emailet tuaja në adresë të programit ton: Radio 7, Kutia Postare 2914 Tiranë, ose me email në adresën rshtatklab@yahoo.com. Po kështu ju mund të kërkoni edhe një kopje të librave të Doktor Jusef, Gjetja e gëzimit që ka dashur gjithnjë dhe 7 hapat. Me shumë kënaqësi ne do t'u dërgonim një kopje. Deri herën e ardhshme bashkë miru dëgjofshim.